Përshëndetje nga sofra shqiptare. Si që dini ju ndjekës të sofrës shqiptare që në kuzhinën time përgatitet çdo lloj ushqimi shqiptar tradicional pa dallim fetar, andaj sot për shkak të festës së Sultan Nevrusit vendosa që me ju të ndaj recetën e ashurave me 7 përbërës. Edhe pse unë nuk i përkas këtij besimi, deshta që të gjithë motrave të këtij besimi që më ndjekin vazhdimisht t'ju uroj këtë festë të shenjtë. Besoj se kam ju pëlqyer receta. Filloj me përgatitjen e ashurave. Marrim një tenxhere dhe hedhim grurin. Pra grur besoj se për ashure mund të gjeni në çdo market ushqimor. Këtu unë kam 400 gram grur, kurse ju masat e grurit mund t'i shtoni sipas dëshirës. I hedhim në tenxhere dhe ju hedhim ujë val të nxehtë derisa mbulohet niveli i grurit. Dhe kështu grurin e lajmë që të qëndrojë për 2 orë, derisa kokra e grurit të zbutet që më lehtë më pas të zihet. Pas 2 orësh, gruri, do me thonë, është zbutur, mjaftueshëm, atëherë marrim dhe kullojmë këtë mazë dhe e lajmë mirë grurin dhe më pas e hedhim tek tenxherja për zirje. Pasi ja kemi largu grurit ujin dhe i kemi larë mirë 2-3 herë, atëherë marrim një tenxhere më të madhe, hedhim grurin. I shtojmë grurit ujë val të nxehtë, 2 litra këto kam unë me ujë. Pra kur të përgatisim këtë lloj të ashurës, na nevojiten 7 përbërës. Te gruri hedhim 2 molla coptuara, pastruar nga levorja coptuara int. Dhe 100 gram rrosh thatë. E dhezim zjarrin dhe e zim grurin, mollat dhe rrushin në temperaturë mesatare për 1 orë e gjysmë, duke përzirë kështu her pas here. Nëse është e nevojshme shtojmë ujë gjatë zirjes. Pra në temperaturë mesatare, më pas, kur zihet, do ja shtojmë dhe përbërësit tjerë. Pas 1 orë e gjysmë zirje, atëherë do ja hedhim sheqerin. Unë do ja hedhi 1 gotë 250 ml shemë sheqer, ose mund ju t'i shtoni sipas dëshirës. Gjatë zirjes grurit i kam hedhur përsëri ujë val nxehtë, sepse është nevojitur, edhe ju mund t'i shtoni nëse nevojitet tek ju. Ja shtojmë sheqerin, ju sheqer mund t'i shtoni sipas dëshirës, siç e ceka. Përzim. Dhe do i shtojmë arra, lajthi, fiç të thotë dhe badema. Pra nevojiten 7 përbërës për përgatitjen e kësaj lloje të ashurës. E përzim dhe kështu në temperaturë mesatare do e zim masën për 40 minuta duke e përzirë her pas here. Pas 40 minuta zirje, atëherë marrim një sheste. Këtu kam unë 3 lugë gjelle me një sheste. Ju hedhi 1 gotë ujë, e përzi mirë masën dhe këtë masë do e hedhit në tenxhere. Përzi mirë që një shesta mos ngele topë. Tash ja hedhi grurit në shestën e përgatitur. E përzi mirë. Dhe tash ashurën do e zim për 10 minuta në temperaturë mesatare, derisa një shestja të bëj trashjen e langut. Pas 10 minuta zirje,
Ashurët janë gati, I largojmë nga zjarri, kanë një aromë shumë të mirë dhe tash do I hedhim nëpër pjatat ku më pas do I servoj. Ashurët kështu të nxehta do I hedhin nëpër këto pjatat. Mund të përdorni çfarëdo lloj pjatash, mirë po në fillim e përzi mirë masën dhe më pas fillojmë që ta hedhim nëpër pjata ku do ftohen nëpër to dhe më pas do I servojmë. Siç e shihni, përgatitja është e thjeshtë, e lehtë dhe bëhen shumë të mira, kanë një aromë shumë të mirë tash. Kështu në mënyrë të njëjtë I mbushim gjithë pjatat, vazhdimisht e përzi masën, që kur t'i hedhim nëpër pjatat hedhim nga të gjithë përbërësit, domethënë. Pasi janë ftohur ashurët, atëherë do I dekoroj me shekë dhe me arra. Ju mund I dekoroni edhe me kokos, me badem, varet se me çfarë doni, por mua më pëlqen kështu. Bëhen shumë të mira, shumë të shijshme. Pasi I kam dekoru të gjithë pjatat nga pjesa e sipërme, pjatat do me thënë me ashurët e mbushura, s'na ka ngel asgjë tjetër, vetëm që t'i servojmë për në konsumim, duken shumë bukura, besoj se edhe janë të shijshme. Të gjithë ju që e shikuat videon, ju faleminderit, miru takoshni për receta tjera tradicionale. Ta shohim në brendësi se si ka dalur, ja dhe se si duket.